Fundit, policia belge ka arrestuar 12 persona në kuadër të një operacioni për drog, armbajtje pa leje dhe krimet të tjera. Në fakt janë 18 arrestuar, si që shini dhe në ekran dhe në fleshin informativ, si repulson për disa minutash. Ndërkohë që në ekran jemi duke parë edhe armët që janë kapur, po Igli Çelmeta do të na informoj me më shumë detaje në lidhje me këtë operacion. Igli, përshëndetje. Jola, është zhvilluar një operacion i përbashkët i policisë së shtetit së bashku me homologët belgë, pra me policinë belgë. Sipas informacioneve zyrtare të dhënë nga policia e shtetit, kjo operacion ka të bëjë me shkatrimin e një organizate kriminale që drejtohej nga shtetet shqiptare me bazë në Antwerp, në Belgjikë, që trafikonte drogë dhe armë nga Amerika e Jugut drejt Belgjikës. Gjatë operacionit janë vënë në pranga në shtetin belg 18 persona, pjesëtar të kësaj organizate kriminale, 12 prej këtyre personave pra janë shtetas shqiptar. Sipas njoftimit zyrtar të policisë së shtetit, thuhet se gjatë këtij operacioni policia belge ka kontrolluar rreth 19 banese dhe ambiente të tjera në qytetin Antwerp dhe janë sekuestruar edhe armë dhe lëndë narkotike. Sipas informacionit zyrtar, të cilët e disponojnë, policia e shtetit ka zbardhur edhe emrat e këtyre personave pa shqiptarëve të arrestuar, ku bën medias janë arrestuar shtetas si V Markaj, V Berisha, Fatos Markaj, S Berisha, Nehat Berisha, Flamur Delic, Fatmir Delic, dhe Gzim Shabani, Bujar Hoxha, Alban Ferma dhe Artan Vigani dhe disa shtetas të tjerë të cilët kanë komësi belge. Sipas informacioneve zyrtare të policisë së shtetit, ky operacion është zhvilluar prej disa muajsh në koordinim me policinë belge, ku ka pasur indicje dhe operacione në rrugë operative, por edhe në mënyra të tjera të siguruara nga policia e shtetit, ku dyshohet se ky grup kriminal trafikonte armë dhe drogë nga Amerika e Jugut drejt Belgjikës. Vetëm ditën e sotme, policia e shtetit së bashku me policinë belge kanë koordinuar këtë operacion dhe kanë finalizuar operacionin duke arrestuar 18 persona, me dy tyre 12 shqiptar, por dyshohet që ka edhe persona të tjerë të përfshirë dhe operacioni vijon ende. Është qartë. Igli, nuk e di nëse ka informacion nëse këta persona kishin kryer aktivitet kriminal në Shqipëri apo e zhvillonin aktivitetin e tyre vetëm ndërmjet Amerikës Latine dhe Evropës. Sipas informacioneve paraprake të marra nga policia e shtetit, fillimisht këto persona hetohen dhe janë të dyshuar për aktivitet kriminal nga Amerika e Jugut drejt Belgjikës. Sa i përket aktivitetit të tyre kriminal, nëse kanë precedent penal në shtetin shqiptar, pra në territorin ton, ende nuk ka një informacion zyrtar nga policia e shtetit. Mirë, Igli, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve.